Një person arrestohet brenda ambienteve të burgut të Drenovës. Burimet të siguruara bëjnë me dije se shtetasi me inicialet OK ka shkuar për të dërguar ushqime një të afërmit të vet, i cili ndodhet i dënuar brenda ambienteve të këtij burgu. Gjatë kontrollit nga ana e policisë është gjetur në xhep të bluzës 3 gram lëndë dyshuar cannabis sativa. Nga ana e policisë së burgut nuk janë bërë me dije më tepër informacione, madje nuk është thënë se ai ka patur qëllim sasinë e vogël të lëndës ta fuste së bashku me ushqimet brenda burgut apo ka qenë për përdorim vetjak. I ndaluari në ambientet e burgut të sigurisë së lartë të Drenovës është shoqëruar nga grupi i gatshëm drejt komisariatit të Korçës, aty ku do të qëndrojë deri kur gjykata të vendos për të dhe masën e sigurisë.